Ju përshëndes të gjithëve miqtë e Radio Televizionit Shqiptar, mirë se vini në zona 30 në këtë ditë premte. Klipi që sapo ndoqët në dha atë se çfarë duruan ditën e djeshme ekipi Ballkanit në UEFA Conference League, por dhe skuadra e Tiranës në basketbol për meshkuj që u shpall kampione Superkupës duke mposhtur TU-n në finale. Do të nisim fillimisht të flasim për basketbollin. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në Skype me trajnerin e skuadrës së Tiranës në basketbol për meshkuj, Erkand Karaj, për të folur pak për suksesin që arritën Djemt Bardeblu ditën e djeshme që pas kampionatit arritën të fitonin dhe Superkupën për Ballë TU-s duke e dominuar. Erkand, përshëndes. Përshëndetje, Erkand. Fillimisht urime për fitoren e Superkupës, një tjetër trofe pas kampionatit vitin e kaluar. Në një ndeshje dominuar për Ballë TU-s, nuk patët shumë vështirësi le të themi, por ajo që ra në sy ishin tre pikshat e realizuar nga ana juaj. Si e kishe përgatitur këtë takim? Falenderoj Erdi për këtë lidhje në Skype edhe për urimin. Themi drejtën, asnjë nuk e kishe pritur dhe asnjë nuk e kishim pritur kaq të thjeshtë ndeshje. Sepse realisht skuadra e TU-s ka një ekip cilësor, por themi drejtën, kishim më dy hapje përgatitur për Superkupën, sepse edhe fati na ndihmoi pak me ndeshjen e kampionatit që kishim vizit lehtë kundra Skënderbeut, kështu që gjithë fokusi jon shkoi drejt Superkupës, edhe kishim realizuar, po themi, një mbrojtje që të cilën e treguam edhe në lojë, sepse vetëm për dy pjesë të periudhës së parë ne morëm rreth 25 pikë, që është edhe më shumë mirë. Gjithashtu elementi i tre pikshave që ti the, na ndihmoi, por që na ndihmoi pak fati, por që nuk është vetëm fat, sepse vjet që duhet të mësh edhe fati të ndihmës. Erkand, keni patur dy largime mjaft të rëndësishme, Amati dhe Prodani gjatë këtij viti, të cilët kanë lënë një boshllëk tek skuadra e Tiranës. Keni menduar për t'i zëvendësuar me djem të rinj ndoshta, sepse edhe mosha e ekipit tashmë është rritur disi, janë disa lojtarë të cilët janë drejt fundit të karrierës. Po jo, themi drejtën, ne kemi zëvendësuar, pastaj të sa do arrij që skuadra tregojë edhe një herë nivelin e vjetshëm, është diçka tjetër. Por që ekipi është i plotë për momentin, pavarësisht se ne mendojmë që të ndërhyjmë sërish në mërkatë. Kemi pru djem të ri, si Ndreca, si Lilaj, kemi si Areci, Emra, po themi të ri, po me një përvojë në kampionatin shqiptar, edhe me titull kampion gjithashtu. Kështu që normalisht Tirana mbetet, Emra të shkojnë edhe vinë, sporti ky është, sot janë me ne, nesër janë kundra nesh, gjithë se Tirana do të mbetet edhe do jetë për të mbetë do të njësat. Mendoni se do të arrini ta konkuroni skuadrën e Beslidhjes deri në fund? Atjetër shiko, ne po themi kemi të gjitha të mira që të vazhdojmë rrugën drejt suksesit, siç e kishim edhe vjet. Pavarësisht se edhe vjet kishte shumë skeptik që nuk e mendonin që ne do t'ja dilim, edhe këtë vit gjithashtu ka shumë skeptik që mendojnë që ne nuk do të dalim, por neve shtimimin tonë e kemi, objektivin tonë e kemi, rrugën se si shkojmë drejt atij objektivi e dim, sepse e kemi kaluar dhe vjet. Këtë vit është pak më vështirë, sepse të arrish në maj është okay, është një vështirësi, por të qëndrosh atje është edhe më e vështirë. Kështu që e dim që kemi rrugën më të vështirë, por që dim si t'ja dalim, sepse po themi kemi gen kampionin, kështu që mendoj që ndeshje do t'ja dalim vetë. E kam dhe një pyetje të fundit për sa i përket akademisë që ti drejton. Sheh gjatë stërvitjeve që bën me djemtë të ri që ka potencial për rritjen e basketbollit në vendin tonë, ka djemtë të ri që duan dhe kanë dëshirë për të ardhur dhe për t'i dhënë për dhënë maksimumin tek basketbolli? Që mund të jenë një synim për të ardhur. Po, erdhi ka, jo, po themi në nivel individual edhe cilësor ka rritur, unë shikoj po them me brezat që kam kaluar. Kështu që edhe prurjet janë më të mëdha, po merren më shumë me basketbol, masivizimi ka bërë punën e saj. Tani duhet që këto djemtë të rinj që po na vijnë, edhe që kanë elemente cilësore, si fizike, si teknike, ti dim të kanalizojmë drejt ekipeve të para, ti marrim më të mirën, edhe ti ndihmojmë që ata të rriten në nivel profesional, dhe ata të na ndihmojnë që edhe ne si ekipe të para dhe si ekipe të rritur, ata arrijmë objektivat tona. Kështu që unë jam përpjekur ta bëj tani edhe disa vite këtë punë, që lojtarët që janë të rritur në perspektivë të aktivizoj dhe mos besoj shumë, jo mos besoj shumë, po të dua më shumë besoj drejt të rinjve shqiptarë se sa të huajve, dhe ekipi ime ka treguar që përgjithsisht nuk është se ka pasur shumë të huaj, fokusin e kanë pasur gjithmonë lojtarët vendor, kështu që edhe këtë vit ne kështu jemi dhe besoj sa të jem unë në drejtimin e Tiranës, do të vazhdojmë në drejtim, sepse lojtarët janë si sa ose çfarë,
që mundësin duam të japim, kemi që dëshirë që basketbolit të rritet, edhe që besoj që do vazhdojmë në këtë linje edhe të qunat e rinë do vinë shumë shpesh. Erkand, edhe një pytje shkurtimisht të fundit. E shef larg drejtimi në stolin e Tiranës, pra do të vazhdosh që ndrosh gjatë? Për unë ndihem shumë mirë edhe dëshirë ime që të vazhdosh shumë gjatë. Po themi edhe arritjet kanë ardhur, puna shumë okay. Mirë, mbështetja në klub vazhdon, kështu që unë... Unë duroj shumë suksese gjatë sezonit Kali. Dhe të arrini objektivat tuaja. Ju falenderoj edhe juve si televizion për problemin për jaonin që i bëni sportit basketbollit, edhe për ndeshjet live që i transmetoni, por edhe për këtë emision të përshëndetë, të bëni kemi bërë një fund të mirë. Falenderoj. Falenderoj edhe unë.